Perdet e ke automatike, ke këto dritat, ke pasqyrat këtu, këtu pastaj ke këtë iPadin, edhe këtu ke opsione të ndryshme pastaj, masazhit, lloj-lloj masazhesh të ndryshme, me lloj-lloj intensitetesh, shef dritat, interior lighting, ke sediljet me ngroje, me ftoje, të dyja, klimën, televizorat i ke këtu, i ke në dorë vetë pastaj e lidh me Bluetooth me çfarë dush. Këtu ke wireless charging. Këtu mrapa ke frigorifer. Shumë e bukur kjo pjesa drunit. Këtu ke cup holders, ke priz, air ventat aty, ke rrypit është me dritë LED rreth e qark që ndriço, me qepje dhe pjesa këtu komplet. Ka dhe tjetrën që ke tavolinat. Mund vesh i laptop këtu, këtu ke edhe këtë televizorin. Mund ta marrësh në këtë pozicionin këtu, edhe ndërkohë mund ta ulësh prap. Edhe prap i ke këto kontrollerat e tjerë. Nuk është se sakrifikon njënën o tjetrën. Bokset Bang Olufsen, air venta ke edhe këtu, të bokse Bang Olufsen. Shumë luks, shumë e veçantë. Kulmin e luksit e ke këtu, e shtrin si dush sediljet, masazhin, çdo gjë, interior light sa dush, e ndrysho si dush, çdo gjë, çdo që duhet e ke. Ky është veni dhe më i rëndësishëm i kësaj makine. Shumë ambient i mirë, shumë ambient luksoz.